Kush në derë? Curri me fener, ditë të madhe, ditë e Zotit, po ka bo Zoti verë, me këmish hoke hoke. Pak ftoh, po pak nxehtë. Po mirë, hoke hoke, po hoke të mëdha. Do më thot, 9 euro janë 9 copa, ose 1 euro është paqeta e drezës. Drezës, gërveshës, papaganos, nitos, shkeltimës, fadilës, ali currës, jaranës. Do më thonë, 9 euro ose 9 frank ose 9 dollar një gajbë. Bosh për nërë i gajbës. Për nërë i ria po theri ndrunit. Do më thonë, 1 euro paqeta, 9 euro 9 copa. Ku tjetër pa tjetër, vetëm e curri vjetër. Edhe firma Rudi, Rudi Gjakov, sot ka shpërblime. Miksi, do më thonë, jo ruski po, albanezus, albanezus, salatos, Rudus, Currës, Papaganës, o gratisos. Do më thonë, firma Rudi Gjakov ka vendos me jap mështerive se cila ka një kile torshi miksi. Ju rrët në Rudit dhe Currit. Rudi se, Rudi ka investu. Curri i shket, Curri miksus. Ar, ar, pa e me shar. Ar, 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 arës, o currës, o jarade. Dhëmë për 3 euro ara. Ka sa si, 1 euro dhe ka po, ki falë, mo. 50 cent ban kovanozi ose tegla thot bo ble, do më edhe ka sa t'ja falë. E shtë teglën, ka sa si t'ja falë. Vetëm për 1 euro bosh për 1 euro i ka sa ose i trongit, ose kondishonit. Molla për diabet ose molla kozharka. To, o ta e kishin qenë, o ta lënë krejt. Dar, dar, vetëm një 20 kila darët. Ai që me arkën e ka me një vaj. Ar, ar. Portokalli, molla këtu, molla VIP, molla për raste të rënda. Këto, kush e ka pensionin e majnë, në Zvicër ose në Gjermani. Ose kush ka pensionin e babës. Pensioni i babës pa vëjt. Po, shkoj baba për pensioni. Veza. Për javën e pashme, apet curri ka dy gjys. Do më thonë, 12 vezë janë vetëm për 30 euro, po është minor i 12 vezëve, ose dy gjys paketimi, edhe paketa, falas. Do më thonë, me dy gjys, 8 cent e gjys i bjen një vezë. Do më thonë, me 10 vezë kanë hongër 10 burra që thonë. Mi për tabë vezë, 30 vezë ka dhej, për kry. Spanak i po, po pite kush e po. Spanakos Haxhios nipës Bajlevës, o Musos. Vetëm një herë. Tjepa. 10 kila 3 euro, 10 kila 3 euro dhe mrejshën fal. Mrejshën me në të nxjerrë komes ose në qytezë ose në interes. Domthon 10 kila vetëm për 3 euro bosh për një orë. Molla e shile, mandolina, dora, katjeçka, granata dorës ose shega, specat po. Po mishi ku me marr. Era në mesh, era në rez. Ma shumë rez, edhe kjetë se pak mish. Mishi o hinë bëjtë dhëjës. Shtajnë. Specat kuq. Këta speca problem i hungër. Me dhe me qësë me hungër. Me mshe dhe me qësë me hungër specat. Jo me qitë musafir, mos habit me qitë musafirve. Që, limona, pantegjona, boston për shtatzone, për qika sen single, për qika sen shët babës, nektarina, kumlla, që për kumlla. Për shtatzone, për 6 mujsh, 5 mujsh, deri në 4 mujsh. Kena numra, kemi numra. Edhe për gratë që i kanë dhomë të la. Po, gratë. Nëse ka dhëmë të dërzhavës. Kumpia me tush. Sa kumpia? Kumpia me tush, edhe kumpia edhe mish, me po masak. Ku tjetër pa tjetër, vetëm të curri vjetër. A vetëm lleshi djali i, po pak i bajtën. Dhe kjo është mas fushorë. 4 euro kila është pa mish. Dy gjys me mish. Mishi shtajnë, po morë mishin. Banatorja e currit, hajvarës apetitus. 5 euro dhe ka pak i falë. Do më to përdhon në krushe, të firma Apetit, Urimi, Kujtimi edhe Haliti në Gjermani. To nga curri, I love you, diaspora curri do shumë. Java pashve, urime pashve, fesë katolike, curri ju dëmë shumë me zemër. I love you, diaspora, me fronga, pa fronga. Bëna fronga që na boriz, pak ftoft, pak shi, curri dëmë shumë. I love you, diaspora, qys!